le 10 po të gjojnë tash, që në fundin dhe para se të përfundojmë, unë do të dëshira të them edhe 2-3 fjalë për instrumentalistët, të cilët dhe një kontribut të çmueshëm për herë dhe treguan e dëshmuan talent. Ishte Burim Krasniqi, tash Rusem Gjekaj, është njëri ndër instrumentalistët më të dalluar dhe drejtuesi i orkestrit, të cilin e përshëndesim dhe urojmë shumë suksese. Qëka të pëjmë në fundë? Shoqëria kulturë artistike, Shotë Galica, vazhdojnë traditën e saj. Ajo vazhdojnë të jetë një shkollë e madhe e talentëve të ri, që i dhuroj krijimtarisë kulturore, edhe veçanërisht muzikës dhe artit muzikor në Kosovë. Talentet e saj sot gjendin në ballë, në ballë, në front, në frontin e kulturës dhe artit muzikor në Kosovë. E ne na mbetet të dëshirojmë edhe shumë e shumë suksese të reja, të dëshirojmë edhe shumë e shumë nxënës të rinj
këtu dëshirojmë edhe shumë e shumë talent të ri të kalojnë në përdyrët e kësaj shoqërie, e kësaj shkollet të madhe të artit muzikor në Kosovë.